Lirimi nga qelia i Sajmir Tahirit me vendim të gjukatës e Elbasanit nuk imbyll hesapet e ish ministrit të punëve të brëndshme me drejtsin. Në gjukatën e lartë mbetë të zhvillohet një betej jo e let me sti dhe prokurorisë për korupcionin dhe krimin e organizuar. Ish kreu i punëve të brëndshme kërkon pa fajsi, ndërsa spak dënimin e ti me 12 vite heqe lirie. Si pas organit të akuzës, Tahiri që u dënua me 3 vite 4 muaj burg për shpërdorim dhe tyre në apelin e posacium në shkur të vitit të kaluar, duhet të dënohet për të gjitha akuzat e ngritur andaj tij, përfshir grupin kriminal dhe trafikimin e lëndëve narkotike. Dy rekurset e paleve për një vit i kanë mbetur pezull në gjykatën e lartë në të cilën aktualisht po shqyrtohen çështjet e vitit 2019 dhe si pas për logaritjeve, procesi mund të zvaritët për të pak të në dy vite. Me rethonat e reja të kryuara pas lirimit të ti nga që lija për të qëndruar në pjesën e mbetur të dënimit në ares shtëpje, spaku t'i drejta, ligjore t'i drejtojë gjukatës e lartë me një kërkes të veçantë për shqyrtimin me përparsi. Ky opcion thonë burimet e syri televizion nuk është e zauruar deri më tani nga prokuria speciale, por pse ka ngecur procesi me palë sa Tahirin mirë ishtë drejtuesin e policisë vlorës ja e dhe prokurin e posaqme në gjukatën e lartë. Kjo shpalje në faqen zyrtare të kësaj gjukate që në bandatën 23 maj të vitit 2022, të regon se nga shortimi i dytë për të njëtë në qështje, pas të parit ku ishte zgjedhur Sandrë Simoni si relator u caktua i Lir Panda. Rihedhja shortit u bë për shkak të riformatimit të dosjeve dhe rishortimit tërësor të tyre, por pavarësir se ka një emër gjyqtari relator, mungon prej më shumë se një viti data e seansës dhe emrat e dy antarve të tjerë që duhet të përbëjnë trupën gjyqësore. Gjukata e lartë nga nga tjetër po ndjeka gjendën e saj, me prioritet radhën e dosjeve ku aktualisht në në vitin 2019. Në dërko që Sajmir Tahiri qoftë personalisht, por edhe për mes avokatit të ti, insiston në pafajsi dhe në shansin që ka në gjukaten e lartë, a i si do që të shkoj procesi që ndronë në arrest shtëpje dhe në një vendim të kësaj gjukate, të hënë në banesën e ti në zonën e selitës më bëritën përfajsuës të shërbimit të provës, ku ju komunikuan të drejta dhe detyrimet që ka në zbatim të vendimit të gjukatës e Elbasanit.